Je recepcionisti një hoteli. Okay. Po, dhe do vin. Të gjitha këto punët po vijnë në mua sot. Po, do vin klientë të ndryshëm që normalisht të bëjnë check-in për të ardhur në hotelin tonë, dakor? Është hotel i ri, kështu që edhe klientelën duhet ta kesh të mirë. Ta kam rujtë këtu. Juli, e mban gruan në pëllëm të dorës. Asi s'po na vika njerëz. Tubi është shumë fleksibël. As kom robin këtë hotel. Shu ku e bën hotelin poshtë. Poshtë autostradës. E zemër t'i kem, e? Pa. O, zoti, ma sa bukur të kalon! Asë t'i shumë! Si eri? Mirë, mirë mirë se erë dhe të hotelin tonë. Për muaj mjalti, e? Pa. Ashtu? Pa. Për një javë, për që muaj. Shumë mirë, shumë mirë. Ta shti, më thoni qik, qëfar opcione shdoni për dhomat? Opcione? Munder? Po e mësë... Më falë, dhe këtë shëse... Okej. Po, kena si. Po. Një dhomë, dyshe, të dopjo? Shumë bukur, shumë bukur. Qif, qif. Shumë bukur, shumë bukur. Një dhomë qif, dopjo. Bravo, më pëlqen, më pëlqen, më pëlqen. Më pëlqen, më pëlqen. Ta shti, në qofë se ka mundi një kartë krediti, ju ndodhet një kartë shumë, falë, kartë identiteti? Kartë identiteti? Po, po. Pas kam lënë portofolin në makinë. Mirë, doni të paguani me kartë krediti apo me kthej që lutem se e mbush shejtani. Kthej që kanë. Doni me kartë krediti apo cash? Jo, cash, po ashtu të paguaj cash. 35.000 lekë tash lutem se na ikin gjithmonë klientët. Andaj se e mbush shejtani. Fal. Okej. Okej. Fal se po, s'ka problem. Okej. Ha. Sa lek do po? 35. E? 35! Na. 35! 30, 20, 35 lek! Po! Kur të josh? Okej, okay. Tashti. Jo, ma jam të kusurti! Ti japë unë, okej. Okay. Tashti, dy pytje kam. I keni plotësuar formularin për bashkin? Një sekund. Formularin për bashkin, e keni plotësuar? E kam plotësum një herë më burë të shima, një dhomen! Okej, okay. Në qëfar katje e doni dhomen? Urdo! Në qëfar katje e doni dhomen? A zemë u plaqe? Në katë dytë për tjetë afër, më t'i gjeli! Jo, katë të tretë, katë të tretë! Ta shti, ta shti. Katë të dytë, katë të dytë, katë të dytë. O, zëtë, ku i lasho të qitë? O, zemë mërzit, e? O, zëtë, imash. Ku është katë i dytë? Ku është, ku është? Ja, ja, nuk është ky, ja, nuk është ky. Ta, mosu mërzit, o, quna! Quna, mosu mërzit! O, qun! O, zemër, po mërzit, e? Jo, jo. Dijo, mbaj pak qelë si provoj të apër shvetë se unë së më dridhe në duartë. O, së shkjo më dërë? A, pritë, mos janë qelë qatë e tjerë. Mos e kja në vimë, mëti. A, duke të kam leon atje qelë qinë. Shkoj të abarune? Po, shko me e të lutëm. Shkoj, shkoj. O, shpirë, të tjetë pak, mërgur. Ha, zemër. O, quni. Gjitoj qikë se kam lënë të sportelin vetëm, t'lutem. Mos është këtu lakë. Ha, ha mërë qunë. Jo, jo, o quni, o quni. Hajde se e kam tu, hajde se e kam tu. Hajde. I thujem një gjëmë duke të. Po jo më nuk që e ka këtu mërë, shifë mos ka në i palë pinca aty. Në i palë pinca. Okej. Hajde se e shpërthim, hajde. Hajde se e shpërthim. Hajde. Falem deri shumë. Albano, kruaja është një hal i madhë mbi kurisë. Lisa, ti ke një fobi dhe nuk ndajesh do të ati se kom nga burri. Dalan, dyshe, vogëlo, dale, dale, dalan, dyshe, vogëlo, dale, dalan, dyshe, Mirë, mirë, ha. Ua quni! Ua quni, ajde shpet! Oh, oh, jama, oh, oh, oh! O quna! Oj! O që shkëmë për të bahi që ka sporteni të lutën se pësi u banakun! Kus ta fi u banakun? Ba, hiqe! Ajo? Hiqe! Hai. Lule! O shfi! O petale let! O Dizëm, për pëse saj e sarë fare? Alan, dyshe, vëgëllo! Urda, hava. Ha, bërë që ka shumë i me shëqerë, zërdiqa. Të këshim bërë një serum, po... Kanë që nga kino studio që mbaj. Unë e kemi hotelin ke këkotrat e liqenit, mërva.
Pikërisht. Po smeri do ti taksi? Ja. Sa mori asi po si përë? A të duhet zakoni mua, kurit duhet të ndaj opa. A, shpjeti i vogël si qeke ti. Petale. U shpi. Lule. U si. Ha pak se e tharë fare. E gjën laj. Këndo një katë që të nëndeshëm? Që ta kemi dishes të pak të... Ba beso, për kokë të pronarit kam vetëm katë të gjashtë dhëmë të lirë. Qa është ku të dhëmë këtu? Qa është ku të dhëmë? Të shqarë më shkëria. Hajde tani të ikim. Ja, erda Petale, erda. Erda të lëzi e rritë të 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 të. Kam vetëm katë, kam vetëm të lirë katë të gjashtë. Katë të gjashtë? Po. Katë të gjashtë? Të gjashtë një farë. Të keqen vajot. Kam katë të tëtë. Të keqen vajot. Të bëjtë, mos të lutem. Jo, ka shumë. Mos ka të gjashtë të keqen laj, mos ka të gjashtë. Në qëtësovë. Ama, do të pusë këpusë, ma këpusë. Jo. Më këpusë laj, më këpusë. Më falë. Më me bëjtë katë këshu. Albano! Nda falë pak se po diskutoj qëri. Erdash, ha pak se u thave, fare, ha pak. Dijo, po ti nuk i kishe sytë në balë kur u martove me të. Nuk e pe, që është e blindume, ajo është e blindume. Se duhet ta shikosh para sa marrësh? Jo, ja, pa që da, merë kështë të rëfësë. A të tjap garajin e shefit? Hajde! Të tjap, e kin nën tokë, lëshoje. Ha, mirë, në më. Hajde, jo, ta si duham, dryshe onë. Hajde këte? Do, dryshe, po. A shu, e? Po. Ha, të kejtë shpiti o ty. Kseo, kseo, prapa. Adi, ma e dorën. Adi, më djallë. A, që atë pas ka gjithë ty, më djallë. Më bako, ta sa qërë. O të shuni, e se mëra, o, o, o. O të shuni, e se mëra, prit. Ma e bashik, o, a shumë, o, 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 Po më se më tani më mbaj. Shpirti gjop. Çfarë je kshu? Kemi mos të pudhje karakteres, dua të ndaj. Na vaj mua pe. Jo, la nuk ajmë mua pe. Po pse e lejë? Jo se u bëra me artit 22 vjet me golera. Nuk do të bash të kra. Më shikoj ti Albano. Ka po të. Do ta gjej do un bishë tive që do mbaj me një kish do mbaj. Pe, ju si, e kush duka ndej? Gjej gjeti po nuk hanë bërdolla 66. Do ta gjej Po ti, gje, gje. Jo, jo tre tepsime trana më jep. Një, jo tre. Jo tre, një tepsime trana. Si, si. Po pse? Ka qenë radi linje mbi 6 torta. Dallan du che vogelo, dale, dale. Dallan du che vogelo. Egi, vuan nga dashuria platonike. Dale, dale. Si nuk t'u prish, si nuk t'u prish, si nuk t'u prish kjo bicikleta, si nuk t'u prish. Sa e ronë djemi. Lale, në fillim mirë, më ka ngelli qime ke goja, ma i që qikë, se kam të rrë. Shpirti me vohër, o jeta ime. Ej, o qëno, që kemi, po lodhësh, a? Se më ka ngelli qime t'u ke syne. Po të, ka marrë me mori dhomë. Me, për kë? Si për ka? Për në dy për mu dhe grun. Për grun? Për është po parkon makinën? Për mu dhe grun. Gruja po parkon makinën? Për talë është? Për... Gruja këtu? Oh! Jete i fut durët e? Të betohem jo. A ty ka komodinën e ka këtu kokën. Tu ka kokën? E, pa pëse do me i folti? Po nga që mu duke dhe koka dhe komodinë e isoj. Pa jo, ti edhe do me i folti do me e prekti. Lemo? Mua bet kokë. Ne, keni dhoma ty. Keni dhoma sa të duash. Sa për shumë mordial? 38 kile. 38 kile, apa që ke pak i dobë. Kurdo. E, më kanë gili karamele këtu këtë gjepi. Të cilit, të ky? Këtë. Po. Se nuk të prish, se nuk të prish. S'ke karamele këtu. Se nuk të prish që ke kjo tjetra. Për ty e kam... Po pëse, më falë, këtë gruan, pëse se ullë në tokë? Jo, jo, se është... Apo këtë alë se të thyet? Jo, se është delikate. Po, delikate, normalisht që e ka të i duqme. Ta tregullani të ashtë, të sot futë... Nuk e mor djallë, karë, mos i gelonë makinë, hajtë. Babi që këderëm dhe. Kujdes kokën, kujdes... U, harrova është prapanica këte, kujdes kokën... Oke, oke, oke. Wow, qa gruje pasa marë kë.
Si nuk të prish. Shota, i vogël i vogël, por punën e bën të madhe. Pasa punë hoteli sot. Mirë, si e kalove? Më falë, për të dëzitoj qikë që të hapë dirën. O, Quna, pëse në dëzitojsh më bura, vash a vash. Qa katë është keni të lira? Po, kam katë i gjasht. Në katë tëtë, ke vena? Në katë tëtë? Po. Po, më lale, po në është prish ashenësori. Ska problemë në kom. Në kom, bravo. E, në bëj katër. Në bëj më i katër, në bravo. Zemër, ikim katë tëtë, në regull. Se embush shejtani. S'ka problem, s'ka problem. Me ta embush shejtani këtë lalë të hedhë në shpinë. Është pumull. Ba, qa kafe, mage më buridheot. Po ta kisha ongër dhe i drek, je që je. Jo më buridheot. I, ha. Pa e Barcelona më buridheot, e myti fara. 4-0, Allah li qoftë, lalë. Asho, asho, po s'po lodhesh fare. Kusht lodhet? Ti. Në ke gabim lodhesh ti që e më punë, jo më për që e më për qef. O, të keqe lali, po pëse, se po të kërshon gjyra të dy, pëse? A, me që këderë? Të shbër gjysë ma pluk, jo, mo, jo, se kemi ko për mobet, që kemi? Bër mobet sa të dushma? Ishë po dhe i tri mobet. Hajde zemra. Lali ishte bo ftyra si bluza Juventus, si gjysma e bardhë, gjysma zezë e bardhë. Juli, të duhet urgjent një dhomë. Kaj. Dalandi se vogëlo, Oquna, lutem. Shpeti qik va. Jo, nuk pranon hoteli jonë kështu gjera, shtutem. Kse janë dhej se e bu shejtani, kse janë dhej? Hej! Oshë shoku i vash aksidentu, valla. Kuma? Shpet, la bunat, të bëj! Shpet, la bunat, të bëj! Kusha aksidentoj, ma? Kusha aksidentoj, ma? Aksidentoj, ma mu se shkoj me mu zaj, pra të bëj!